Co na morą mi jeszcze? No tak, tak. O los. Ja, ja mój tam no, tak. A on z Egiptu? No, on na niczym z Jura. Bjesi ka dol, amo nga e dostin. Nuk i moj, o nuk është muna, po nuk i moj na duma. Kines nuk i moj na vlo, se aty e pak si t'buta, ama kur t'nisët kjerë, i pa kis, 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 kis. Ja, ja, krejt lojt, i kena vesh për këllic, kena mënges, se për këllic nuk mojna. Hajtë të shqipë. O, më falë bërë si beqë. Qysh t'këm, o, bërë si beqë. A je mirë? Mirë, jemi. Qysh po kalen? E po shkojmë i dyqyht. A po lëmësh? Ketë ka pa, ketë. Familje drejt? Ketë rahat i mirë. Dhe me shnet, his për shate. Pa e, po shkojmë. Ha, ha, nga. Golfin, që shiki golfin? A, golfin, knoqi. Veç grejo që i penzej, ku pele dhe kla, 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 kla. Si me ty generike, kla, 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 mi shkejt me kom generike të verës. Tak të lë bëjtë. Qa të ule, qa ko golfin, a kemi ndrëmë e sena? Jo, jo. Po kesh në lëpion atë që natë. Ku? Në lëpion. Në lëpion? Në lëpion. Po? E të një mjeshtë i telefonav, një telefon së për në dhejës. E ata më thamë që anglasere ju ka prish, po leje thamë servis. Ja thash për servis, më ne të në servisin të pjesë e qoj. A, e së për dhejës, a? Falimderit për te, po ngëm, na nuk ndreqim telefona. Ty së për dhejës, ata pishpirikat në servis kanë bëhe gore, kanë thonë, anglasere ka thojnë.